Me që po vijojmë këtë rrugtim tonin që lidhet me 20 vitet e opinionit në vitet e fundit, në fakt ka lidhur diku në 5-6 vitet e fundit, opinioni shtuaj një dimension tjetër, ose një fushë tjetër që nuk ishe asnjëherë prekur në vitet e mparshme. Bëhet fjalë për sportin. Ne kemi përzgjedhur disa momente interesante, edhe pse një nga audiencat më të larta të emisionit Opinion fokusohet tek sporti. Bëhet fjalë për momentin kur ekipi kombëtar i Shqipërisë që vinte nga Armenia mbriti në studion e emisionit Opinion dhe në studio, pra në kulmin e vëmendjes, arriti një audiencë, me sa kujtoj unë atkohë, për rreth 70% maksimum share. Pra ishte një moment gati i lavdishëm. Por përpara kësaj, Lori Kcana, kapiteni i ekipit kombëtar Shqipërisë, kishte mbritur në studio për të na dhuruar një fanel. Le ta shohim këtë moment. Po shfrytëzoj me qenë se jemi në punën e dhuratave, gjithashtu kemi mbledhur me çunat e ekipit dhe me stafin me federatën tonë, t'ju dhurojmë një fanel të ekipit kombëtar e nënshkruar nga gjithë lojtarët. Është nënshkruar. Shumë faleminderit. A mund ta veshun këtë që nga numri? Po cilët kanë qenë momentet më të forta të sportit, pra momentet më interesante të sportit? Njëri prej tyre më dramatiku i takon tetorit të vitit 2014. Ishte momenti kur ekipi kombëtar shqiptar do zhvillonte ndeshjen kundër Serbisë në Beograd dhe kur droni i ngritur mbi stadiumin e Beogradit, në stadiumin Partizanit Beogradit, detyroi ndalimin e ndeshjes dhe solli një nga momentet më të nxehta, po e quaj në historinë më emocionale, por më të nxehta në historinë tonë. Ne kemi mbledhur pra këto momente së bashku me faktin tjetër, që pas këtyre momenteve ekipi kombëtar i Shqipërisë u kualifikuar për në kampionatin evropian Francë 2016 dhe ekipi kombëtar që kthehej nga Jerevani ku kishte fituar 3-0 në tetor të një viti më vonë, 2015 mbriti në studio. Le të ndjekim këto dy materiale. Për herë të parë në historinë e saj, për herë të parë në historinë 85 vjeçare, futbolli është kualifikuar për fazën finale të kampionatit evropian të Francës 2016. Duka, sa futbollistë janë thyer nga Beli këtu që të kanë mbajtur? Sa kile? 3 veta. Po sa kile je? 100 kile. Mbi 100 kile. Mbi 100 kile. Edhe e pesit hidhin për pjetë. Ore prit, më ka humbur më gjati. Ku është e Trit Berisha? Do jetë ka unë për e Triti? Ja ku është? Bërë. E Trit Berisha, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Po do të bëj dhe një falenderim publik, dje kam pasur fatin që të kem. Dorezat që kam mbrojtur portën të Trit Berishës i kam marrë dhuratje. Shumë falenderit për dhuratën. Materiali numër 2 të lutem. Jakos Timiti, për balën, Kotitja, super, Pekibara! Qa goli, Shako. Kur Shakoja dhe unë shifnin futbol, thunin e qau rjetën. Kemi një urim. Ansja Golli ka bërë 33 vjetë. Letë vinde futbolistët dhe nëse s'ka. Futbolli nuk ishte i vetmi dimension i po i quaj i ri në studion e emisionit Opinion. Në vitet e fundit dhe sidomos në 2 vitet e fundit ka marrë gjithmonë më shumë peshë dhe role ajo që quhet kronika e zezë, ngjarjet e kronikës zezë, ato që tërheqin vëmendjen e publikut dhe që janë renditur si audiencat më të larta të emisionit. Njëra prej tyre që ishte në momentin e arrestimit të një personi të mjaft përfolur në Shqipëri, ka arritur maksimumin e audiencës, rreth 80.3%, që ishte arrestimi i Emiliano Shullazit diku besoj rreth një vit e ca më parë. Pra, kronika e zezë ka maksimumin e vëmendjes. Ne kemi përgatitur një klip për ta risjellë në pamundësi që të ndërtojmë panele për secilën nga temat e emisionit që kemi pasur në vite, sepse më pas kemi disa materiale mjaft interesante dhe do shkojmë në pritjen e madhe të orës 20 të gjithë atyre që janë pjesë e opinionit që do të transmetohet live nga sheshi Nën Tereza. Por si u fut dhe çfarë dimensioni mori kronika e zezë në studion e emisionit Opinion. Le të ndjekim materialin. Në tërësi, strukturat kriminale të hetimit të krimit në Tiranë nuk e klasifikoni dhe nuk e identifikoni si kontingjent të krimit në Tiranë. Pra nuk ishe njeri i njohur për policinë. Fare. Përse ishin civil,
Përse nuk ishin antiplum, përse nuk ishte postoblok, ku ka fuqi Legu si bën do të gjitha, vetëm politike mund t'i bëjë Shqipëri të gjitha. Rreth orës 19 të datës 16 u është paraqitur në Komisariatin e Policisë numër 3, babai i personit. Shtetasit Konstantin Xhuvani, Ralcina janë persona të cilët në regjistrin e policisë rezultojnë edhe të skeduar si persona të cilët janë përdorues lëndëve narkotike. Pra, 6 orë alkool është të tmerrshme dhe pa përdorur substanca narkotike. Jo më në rastin konkret që u përmend që personi ishte edhe përdorues i substancave, që është akoma dhe më e tmerrshme. Grupi Konti, grupi Tavava, i filluar me tendencën e shfrytëzimit të prostitucionit. Policia është sinjalizuar se në spitalin ushtarak është paraqitur i plagosur me anëzjarri shtetas Emiliano Shullazi. Pse nuk e ka thirrur prokuroria e krimeve të rënda? Zotin deputetet i thot, e kishe ti makinë? Ku e dim ne që se kanë thirrë? Unë, zoti Tahiri, a jam i sigurt në Republikën e Shqipërisë të udhtoj në çdo orë të ditës dhe të natës pa pasur frikë që mund të pollcas në Kalashnikov dhe të humb jetën. Por me njerë pas tyre emisioneve, po kam 3 bloqe rresht të këtyre temave që i quajmë të reja, filluan emisionet e mbajtjes në formë, emisionet e shëndetit, emisionet e kujdesit për veten. Në fillim ato u duken pak një perceptim i keq sepse dukej sikur bënte vetëm për ndërhyrjet kirurgjikale dhe ato që i quajmë operacionet plastike, por në thelb ishin emisione për mbajtjen në formë, për të qenë gjithsecili në gjendje më të mirë. Morën shumë më tepër vëmendje sesa unë e prisja në vitet e fundit emisionet e mbajtjes në formë dhe ne një përmbledhje të tyre kemi bërë përmes një interviste që Desad Ameda i ka marrë drejtorit Spitalit Amerikan Klodian Alajbeu, i cili flet pikërisht për këtë gjë, pra për mbajtjen në formë, për situatën që kemi. Shpeshher i pranishëm studion e emisionit e opinion dhe mbështetës ndaj nesh, ai ka dhënë këtë intervistë. Doktor Klodi, si u lindi ideja për të ndërtuar një spital privat në Shqipëri dhe pse pikërisht investuat në këtë fushë, në këtë drejtim? Çdo gjë filloi në vitin 2005, kur unë se kisha mbaruar studimet e mjekësisë dhe pash nevojën që kishte një nevojë në Shqipëri për zhvillimin e mëtejshëm të kardiologjisë dhe kardiokirurgjisë. Çdo gjë filloi me këto 2 degë. Pastaj, pas zhvillimit të mirë të strukturës dhe pasi spitali tregoi që ishte në nivele të larta dhe pacientët kishin një kënaqësi gjatë shërbimit timor, kjo ngjalli interesin e fondit amerikan, SIF2, që është një fond me shumicë të OPIC-ut, që është Overseas Private Investment Corporation, që është dega e thesarit të shtetit amerikan që investon në vendet në zhvillim dhe një fond i përbërë nga OPIC-u, nga 20% është IBRD-a, Banka Europiane dhe investor të ndryshëm amerikan. Ngjalli interesin e tyre, ky fond zhvillimi kishte interes për të hapur në rajon dhe zgjodhi Shqipërinë si një vend ku të investonte në fushën e shëndetësisë. Pas partneritetit me ta, çdo gjë ishte në një nivel tjetër dhe çdo gjë niveli investimeve u rrit, spitali u zgjerua në një profil të përgjithshëm, nga kardiokirurgjia zgjerimi vazhdoi me kirurgjinë e përgjithshme, ortopedinë, okulistikën, ORL-n dhe gjithë degët në përgjithësi, ku ne shënuam një zhvillim të madh në fusha të ndryshme të shëndetësisë, përfshi transplantin e veshkave, implantin koklear, kirurgji të avancuara, të cilat nuk bëheshin në Shqipëri dhe janë bërë për herë të parë nga Spitali Amerikan. Dhe në sajt të këtij zhvillimi e pam të nevojshme hapjen në pozicione gjeografike të tjera, ku hapëm Spitalin Amerikan në Kosovë, në Prishtinë, ku jemi lider në tregun e shëndetësisë private, ashtu si dhe në Shqipëri, por dhe në Kosovë jemi lider, pastaj me 2 poliklinika në Fier dhe në Durrës, dhe tashmë po shohim një mundësi të një zgjerimi ton në Maqedoni, për të hapur një spital në Maqedoni. Kjo është një shtrirje gjeografike, por sa është me përafërsi numri i pacientëve që kurohen çdo vit në Spitalin Amerikan, pra në spitalin e ndërtuar prej jush? Spitali Amerikan së pari ka 1500 të punësuar. Në Shqipëri pjesa 80% e këtij numri dhe pjesa tjetër në Spitalin Amerikan në Kosovë. Dhe kemi një numër shumë të madh pacientësh, i cili në Shqipëri arrin rreth 1 milion pacient, një pjesë të cilëve kanë ardhur dhe nga vende të tjera, por një pjesë tyre është dhe nga Kosova.
Spitali Amerikan në Shqipëri ka 1 milion pacientë regjistruar në databazin e tij. Gjatë kësaj periudhe më shumë se 10 vjet punë, por numri i pacientëve që kurohen çdo vit ne sot arrim diku tek 120-130.000 raste, përfshi poliklinikën dhe kirurgjitë e ndryshme. Edhe një pyetje të fundit. Kemi vënë re që në disa raste ju keni bërë në spitalet tuaja operacione shumë vështira, operacione speciale për fëmijët, kryesisht për fëmijë me nevoja të veçanta. Dhe në shumë nga këto raste, ato janë bërë falas nga ju. Çfarë prioritetesh ndiqni ju për të përzgjedhur dhe për të kuruar njerëz në nevojë dhe që nuk kanë mundësitë financiare për të kuruar në një spital privat? Ne si kompani kemi politikat tona të cilat i vlerësojmë shumë për sa i përket mbështetjes sociale për njerëzit në nevojë, ku kemi përzgjedhur kryesisht fëmijët, por nuk kemi mbetur, nuk kemi limituar me fëmijë, por dhe pacientë me probleme të mëdha, të cilat kanë qenë të pamundura të trajtohen në sistemin ton publik dhe kanë patur një nevojë që të trajtohen në spitalin ton. Kemi bashkëpunuar me fondacione të ndryshme aktive në Shqipëri. Gjithashtu dhe brenda strukturës tonë kemi një fond të caktuar të mbështetjes sociale, të cilin e vëmë në dispozicion në buxhetin tonë vjetor, për të ndihmuar shtresat në nevojë. Emisionet e vitit parë dhe vitit dytë ishin në studio. Studio ndronte nga televizioni shtetëror në televizionin KLAN, nga ajo skenografia e verdhë në një skenografi të bardhë, por në vitin e dytë ne filluam dalim jashtë studios. Filluam dalim jashtë studios në disa evente të jetë rëndësishme, njëri prej cilëve ka mbedhur ndoshta simbolik sepse janë imazhe dhe vetme të mbritjes atyre që quheshin liderit UÇK-s dhe kryetari i qeverisë përkohshme të Kosovës në Kosovë dhe një seri materialesh tjera. Po cili është etydi daljes nga studio? Më pas do ju tregoj një histori interesante dhe ju sjell një person shumë interesant që lidhet me këto dalje nga studio. Pra si dolëm nga studio, etydi. Dallim ditës dhe natës në Tetov, ku pothuajse gjatë 24 orëve ka shkëmbime të vazhdueshme zjarri midis forcave të policisë dhe të sigurisë maqedonase dhe luftarëve të ushtrisë kombëtare shqiptare. Normalisht që nga orat e herët të mëngjesit dhe deri natën vonë Tetova ngjan një qytet i vdekur. Nuk ka më kalimtar, nuk ka dyqane të hapura, nuk ka pothuajse asnjë lloj veprimtarie. Situata në Bagdad është goxha e tensionuar, ka të paktën disa atentate që ndodhin vazhdimisht gjatë ditës. Pjesa më e madhe janë atentate me autobomba, por ka pasur edhe goditje të avionëve dhe helikopterëve që fluturojnë në kuota të ulta. Ne filluam t'i kushtonim një vëmendje mjaft madhe Kosovës në vitin 1997 për arsye të situatës të jetë tensionuar që kishte në Kosovë, me gjithë problematikën dhe hallet që Shqipëria vitin 1997 kishte. Në vitin 98 u intensifikuan këto, por në vitin 99 Kosova filloi të bëjë një pjesë e pandare emisioneve. Në fakt është shumë interesante mënyra si ndodhi, si erdhi, të parët që mbritën ishin kryeministri asaj kohe Bujar Bukoshin, pas Veton Surroi dhe personazhe të tjerë që erdhën, hynë dhe dolën studio. Por në vitin 1999, ne sot transmetohemi thash në KLAN Kosova, jemi në maraton të përbashkët me KLAN Kosovën, e kam thënë dhe një herë tjetër rreth 35% mesazheve që ne marrim, se nuk e masim dot audiencën, në emision, në rrjetet sociale, pra në Facebook ose të tjera, na vinë nga shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë. Por në vitin 1999 më thonë që unë duhet takoja një person që kishte vdekur. Shumica nga ju mund të hutohen si mund takohet një person që kishte vdekur. Po më morën dhe më thanë, ai çuni që vdiq do vinë Rogner në orën 6:30. Ai personi që vdiq në 6:30, emrin nuk mund të edhe, se mua më thanë emrin, shkova në 6:30 dhe gjeta atje një person që s'kishte më dukej më shumë si perëndimor me pantollat shkurtra dhe me një këmish ngjyrë roz. Quhej Baton Haxhiu. Baton, mirëmbrëma, hajde. Ka ardhur me pantollat e shkurtra si ka qenë atëherë
E vetëmi ndryshim është që i kishte linoje në atë kohë dhe me i këmish linoje. Mbriti në Rogner, të lutem këtej baton, dhe ishte personazhi i pari çuditshëm që u takoja nga Kosova. Ishte në humor, e kishin vrarë para 5-6 ditësh, ishte shpallur i vdekur, është një nga të paktët dhe të pamundurit njerëz në glob që e ka ditur se çdo thonë njerëzit pas vdekjes. U deklarua i vdekur nga NATO, deklaroi që është vrarë nga forcat Miloševićit, por Batoni ishte gjallë si kokra e mollës. Dhe iku, siç e thot, siç e dëshmon në atë intervistë. Shiheni mos shihni Batonin tani, shihni Batonin në vitin 1999. Materialit lutem. Dëgjoj, unë jam Baton Haxhiu. Më tha, si të vjen turp, Baton Haxhiu ka vdekur, ati ka fillu t'i bi i bari, kurse ti më thush Baton Haxhiu. Dhe kjo ka qenë, kemi komunikuar 5 minuta që ta binë se unë jem Baton Haxhiu dhe duhet më shpëtoj. Baton ti e bindat gruan që të merte me vete, shpëtove. Miloševići u deklarua që të vrau, po nuk të vrau në fakt, po jam i sigur që shumë tjerë kanë dash me të vrau mbrapa. Me UÇK-n tjetër, me politikë. Është e vërteta apo jo? Po, ka të vërteta. Do më thonë, dëshirat e njerëzve është ta tregojnë fuqinë, kur e kanë armën. Po ti si e tregon fuqinë? Po, se kur të pshet njeri me pantollat shkurtra në Shqipëri nuk marrë zërë. Kur ka ardhur ti, shumë pak njerëz visheshin me pantollat shkurtra. Pse? Është një prej kolegëve tanë, të cilët punon në News 24, që e ka një emision, dhe që habitur, si është e mundur që dikush në këtë mosh, mbi 30 vjet. Vjen me pantollat shkurtra. Po në Shqipërinë e vitit 1999, pantollat e shkurtra nuk ishin kaq shumë. Ja me këmish, shife Baton mzet merri kur shoh veten. Baton shifi patika i thoni ju apo kpucët e mia? Kpuca janë? Kpucat janë. Shifi Baton çfarë të merri. Dhe në fakt në vitin 1999 kur u shfaqe shqiptarët u befasuan në mënyrën si flis, elokuencën dhe u lidhe me Shqipërinë aq shumë sa thon Batoni më shumë ngatron Shqipërinë se ngatron Kosovën. Kë ngatron më shumë nga të dyja? Realisht Shqipëria dhe Kosova ngatrojnë njëra tjetrën. Unë mundohem që s'paku ato ngatrime që i bëjnë të riparoj, po zakonisht ngatrimet janë më të mëdha në Shqipëri. Baton e ke ndjekur opinionin pothuajse që prej fillime, nuk e di nëse vitet e para, po në vim. Çfarë është gjëja të nervozon më shumë tek unë? Çfarë është gjëja që më nervozon? Realisht shikoj se po fërkon dhe duart për këtë gjë. Po trajtimi shumë gentil që i bën atyre që nuk e meritoni, trajton realisht me gentilisë. Po disa prej tyre cilët nuk e meritoni. Ato që ti i quan budalla, jo po, nuk kam budalla në studio. Ndonjëherë po. Si ndonjëherë po? Që ti dallon? Dallon nga avioni. Mirë, unë i shoh me karrika, ndonjë karrikë e cila duhet mbushet ndonjëherë, ky e ka rendin sot që tjetë të luajë rolin e atij që s'duhet. Pra që tjetë ai që s'është. Ke 20 vjet, kthehesh prapë dhe vjen prapë me pantollat e shkurtra. Ta dhash premtimin, ashtu si jemi takuar, ashtu do të vinë në studio. Ashtu do vish në studio. Në fakt, s'kam dash gjithmonë të pyes, por nuk e di pse kalon. Ore këta miqtë e tu, kur morën vesh që vdiqe, çfarë kishin thënë për ty? Më të bukurën e mundshme. Më të bukur që thënë vetëm fjalë të mira. Po se kishe vdekje heroike, po të kishe vdekur normal, po kur u ngjalle? Po kur u ngjalla nuk e nija veten, tash isha e kundërt të asaj që më kishin lavdruar. Që në fakt në Kosovë ka qarkulluar vazhdimisht një gjysmë e vërtet, gjysmë barcalet, Batoni mund ta verifikojë të thotë sa e vërtet është. Kur Batoni vdiq, u vra domethënë, e vran, filluan të qanin shumë prej miqve të tij, mikeshave qanin, njëri qante më shumë. Edhe i thon, Astrid, po ti pse po qan më shumë? Po qaj tha se imagjino tha do i çojmë çunat tha, fëmijët në një shkollë mas lufte që do quhet shkolla Baton Haxhiu. E vërtetë. Por nuk e pati shanse që ta çonte në këtë shkollë. Batoni që prej 20 vjetësh në opinion, me pantollat të shkurtra, s'çan kokë për veshjen fare, vjen siç është, nuk ve gravat, ato nuk ve gravat. Jo, për arsye se edhe në Shqipëri dhe në Kosovë ka qenë një mod, po them, e pa kuptim se ku secilit i takon kollarja ose kravata dhe secili i takon rrobat të cilat janë që ne i quajmë katesha në Kosovë dhe kam heq dorë prej asaj. Shumë rrallë e vendosi vetëm ndonjë gjë speciale që mund të më sjellë në një. Sot ke ardhur siç jemi njohur. Po të shohësh ti se kush do vinë në studio tani, jam i sigurt që do kishe marrë një formë krejt speciale. Nuk e besoj që çfarë do formë speciale kush do që vjen, ose kush do që do t'jetë këtu, që do më dëshiron të ndryshe. Baton, ka njerëz si ti që vinë me pantollat shkurtra, ka njerëz si veshin atë kostumin e tmerrshëm që kisha veshur. Nxirr edhe njëra të bardhin timin, ku e kam bler mo zot. Po kjo
kjo Po këto dëshira kpuca ku i kam ble. Po kjo dëshira për të dukur... I man men këto ku i kam veshur? Po si jo. Po si s'më the që je vesh si budalla, po s'më the? Ja, së vënët kam thënë që... Nuk ma ke thënë, por ka persona persona që kujdesen aq shumë për lukun dhe që janë aq interesant në emision dhe shpeshherë marrin po aq vëmendje për lukun sa për ato që thonë. Ju lutem, shif që panel po vjen baton. Arlinda Duda, i njeh njëra mbas tjetrës. Arlinda mirëmbrëma, ulu direkt. Fjodora Fjora, Fjodora mirëmbrëma. Irena Kita, Irena mirëmbrëma. Unë jam këtu, apo? Viola Spiro, mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur. Mund t'ulesh ku të dua. Ulu atje batonit. Irena të lutem çou lëviz këtej. Çou lëviz këtej. Jo, s'ke të ul aty ti. Baton si. Ulëm krahët Arlindës. Ulëm krahët Arlindës, se nuk kam, se nuk të le dot në këmbë. Në fakt. Nuk je dem ti. Blendi, po me 2 të kushe në gjitur ndoshta... Si jam, unë dem jam. Se di, të horoskopi? 18 maje kam dhe jam dem, tamam, unë nuk e dija. Në fakt, e di që bëj, është shumë e çuditshme se ne do të kemi në orën 20 një pritje për të ftuarit e opinionit vite, dhe gjëja që na ka lodhur më shumë janë 2. Zakonisht, pra vajzat që vinë, që pyesin me çfarë lloj fustani duhet vishen, dhe e dyta që pyesin për ngjyrat e fustaneve. Unë sikur t'jem shitës në dyqan që ta di se si do vishen dhe vinë. Baton, ti s'do vish me pantollat shkurtra? Ke ko akoma për t'i ndruar? Do vi sportiv, po jo me mënyrën se si mendojnë tjertë, jo. Ti e the që si kushton fare rëndësi veshjes kur vjes. I kushtoj shumë. I kushton rëndësi. O, Jorida, mirëmbrëma, mirë se ka ardhur. Po, 3 kuqe. Kjo është munges e plot koordinimit. Jo, nuk je rasisht dem ti, jo. Nuk je rasisht dem. Nuk jam rasisht dem, unë, por shive çfarë studio, shi sa bukur. Keni marrë veshje. Ndoshta studio, që mos i marr hakun atyre që kanë qenë përpara, më e bukur duket preshtu ty dhe mua. Pjesa tjetër është studio më e bukur. Në fakt, dhe unë këtu dhe tani, Arlinda, sa i kushton rëndësi veshjes kur vjen në emision? Shiko, këtu në fakt të emisioni jotë me vërtet që kompleksohesh edhe do të jesh shumë i kujdesshëm me veshjen. Po sepse unë nuk e di nëse këtë e ke vënë ti rregull apo në një mënyrë të caktuar, edhe me veten tënde, edhe me kujdesin që ti kushton veshjes. Unë kam gravatën e parë, të emisionit parë, 31 gusht 97. Jemi në panel të njohurish. Mas 20 vjetësh rrita akoma. Blendi, këtu jemi në panel të njohurish, një jemi mes nesh dhe dim shumë mirë se sa shumë ti kushton. Jo, unë si kushtoj një gravat kostum, si kam thjesht pare. Lutem shumë ose kundërshto këtë gjë. Kjo më jo. Kjo gjë, patjetër që na jep unë i kushton shumë rëndësi. I kushton shumë rëndësi. Do me thënë, me përjashtim të një herë që më ka marrë desada kështu me vrap, ka marrë me çizme, kam lënë nam fare, nuk e marrë me çate me gaçem. Jo me pantollat shkurtra. Jo, pantollat shkurtra jo, me çizme të çeshta kam qenë. Edhe realisht aty ka artur, në gjitha rastet e tjera i kam kushtu kujdes. Kur ka qenë hera që t'jam dukur unë të merë në veshje? Po të merë. Se unë i kam gjetur ca, i kam ruetur që t'i nxjerr sot. Shiko, po të ma kështë bërë këtë, ka ndodhur, realisht ka ndodhur që... Po thjesht nuk e mbaj mend kur ka qenë hera dhe që ka qenë 2-3 ngjyra së bashku, për mendimin tim, që ka qenë shumë e tepruar. Po tani s'di të them se me kë si, nuk e kujtoj ta. Irena, i ke kushtuar rëndësi veshjes? Po, ja pak e mend ti. Ka qenë një këmishë si Qiklamin më duket. Me drejtora Gollin. Ma nxirr pak atë më duket. I kemi ato fotot? Edhe me se e kemi i keni fotot? Në të kaluar Fezo. E kemi gjithë emision. Iqe këtë se e bën fortele. Kjo është e tmerrshme. Kjo është agjenti sigurisht shtetit. Ec dhe një. Shive, si me qenë palto gjaketa, deri të gjunjës. Ec dhe tjetër, shive qarë këbish të zez, të merë, baton, kur e shef sot. Ec për para. Shive këtu, ngjyra, viza këtej, viza andej, ec. Ec dhe një më tutje, se kjo ishte paka shumë e njëtë. 10 herë nuk pantalonat poshtë. Ec më tutje. Kjo këmisha, me këtë e kishe? Me këtë, sepse kjo është dhe kollare që është një ngjyrë që... Edhe vija. Kjo nuk jam unë baton. Nuk ka binohet fare. Nuk ka shpëtuar. Tjetër, ec dhe një, shifi pantalonat. Nuk kuptoj pse i kam veshur 2 numra më të mëdha. Ka ndru Shqipëria, bashkë me ty ka ndru edhe Shqipëria, led. Tjetër, jepi. Shifi sa janë këtu, shifi baton. Ke dashur të tregosh. Shifi si ishte. A e si edhe këpuca steknë? Si? Ecë një dëtë më ato këpucë? Po ecja, me ato këpucë, asho ishte moda me maj, besoj atere. Ec tjetër, ja dhe këtu, shivi sa palak pantalona është mi këpucë kishte.
Vetë se këtu ke qenë atë detaj. Tjetër, po, ka qenë për... Ja, kjo e të mërshme. Kjo ndo, rrezik një nga gjëra. Kjo është horror. Kjo është e të mërshme fare, si jam veshur shumë Mos mi kthe këto fotografi. Ti kujton se s'kam gatuat unë. Kam sa duash. Duke bukur kur të shifesh Po ku e di unë mbaj mend atëre Fjodora më ka bërë një intervistë për debatin Nano Berisha, ato është veshja, kur e shoh veshjen sot më zë tmerri. Fjodora, e kushton rëndësi veshjes? Përpiqem, me të drejtën, po jam gjithmonë këtu në emisionin tënd, gjithmonë ndonjëherë trashket këmba, si me veshjen, si me lukun, është shumë e çuditshme. Aq sa përpiqesh ndonjëherë shumë për të bërë maksimumin dhe Po të tjerët që janë në studio, i paragjykon për veshjen? Po, sigurisht, po, sidomos nga ekrani nëse i shoh jo këtu e ulur, sepse këtu ndoshta je pak më i tensionuar. Dhe mendon që në atë pozicion janë tjerë që të gjykojnë ty kur je ftuar në studio. Ja ka futur krejt kot, po. Ka një lloj stature dhe një lloj ndriçimi kjo studio jote që është shumë e vështirë ta kapësh, plus që ka të bëjë shumë edhe me debatin dhe me mënyrën e asaj çka ngrihet. Po, ke moment zesh, të ikën gjithë ajo. Ke gjithmonë hallin e madh se çfarë do flasësh, domethënë. Po, unë kam bërë ka ndonjë rast që vjen në një vajzë që edhe në moment nuk ngrihet do të fare rri kështu se oj shkepet në gjë, lëviz në gjë, rri shumë ngrirë. Shumë njerëz. Jo, më jam e ku i ka pantollat të shkurtra. Në këtë rast kujtoj një gjë, kemi pasur një emision, edhe nuk e mbaj mend, kemi qenë shumë vite përpara. Dhe mbaj mend që ai shumë është kompleksuar, i vati që është kompleksuar kaq shumë, sepse i merrin këmbët, e mban mend, i merrin këmbët edhe thoshte që ma kanë bërë me qëllim. Ma kanë bërë me qëllim se e bën regjia, e bën me qëllim. Unë kam thënë mos e bëni, po ata e bëjnë vazhdimisht. Kemi pasur një për Sex and the City. I marrin vazhdimisht. Doni kamermani vëmendshëm. Si? Doni kamermani vëmendshëm. Ja pra çfarë baton, është kameramani vëmendshëm thot. Po, bëni më baton, po të kishe qenë ti kameraman, çdo detaj do kishe kapur sot. Plot detaje ka këtu. Sa më entuziazmuar me detajet, po. I kanë vesh disa herë këtu aty, pikërisht për të hequr këtë formalitetin që të jetë studio. Po, ajo se. Po sot Unë kam pak problem. Viola, i shef me sy kritik të ftuarit për veshjen? Ndodh ndonjëherë që sigurisht më bie sy në detaj që nuk është shumë ose nuk i pëlqej kur janë shumë të egzageruar në kuptimin që nuk janë shumë klas, po janë pak vulgare, sepse ke pasur dhe vajza me ato që nuk ngriheshin dot se kishin shumë të shkurtër ose nuk rinin rehat e këmbët. Domethënë vetëm këtë pjesë kam parashikuar. I vën herë këmbët kështu dhe si lëvizin don gjithë emisionin se këpucët e meshkujt ose ato detajet të çorapeve që i vënë me shumë kuadrat ose gjëra. Po shiko, kanë ndryshuar, kanë evoluar edhe të gjitha. Shohësh emisionet e para. Ma nxjerr pak emisionin e parë, parin fare timin. Kanë më shumë përgjegjësi dhe unë e kam më të vështirë të vishem për opinionin sa për një intervistë. Si ka qenë emisioni i parë? Aman, be. Ja ku e ke gravatën. E njëjta Emisioni i parë e njëjta gravatë. Këtu je më mirë. Po si o baton të shpatula 2 numra më i madh xhaketa. Me vonë ke filluar të komplikosh. Po ke qenë dhe më i dobët. Më shnosh. Më shnosh? Ke filluar të merresh shumë me pamjen. Jo, po prandaj po, bëj një lloj ironie se secili nga panelet ka pasur ironinë e tij. Jorida, i kushton më shumë rëndësi veshjes, apo asaj që do thuar studio? Sigurisht që asaj që do them, përgatitet më orë të tëra dhe më rezulton që sa herë që vitem gjëra tjera nga ato që kam planifikuar. Mënyra se si zhvillohet debati, përgjegjësia që ndjehet përballë jush si drejtues emisionit tashmë klasik në ekranin shqiptar, por edhe për para të ftuarve që përgjithsisht i zgjedh me shumë kujdes në varësi të temës, është goxha e madhe. Gjëja që se duron do të fare tek unë. Tani, do duket sikur... Tani, më falni, para jush ishte lamja, i kam këshesel 2 shpada, i kërkova falje, i dhash dhe shkopin, po ai u tregua dësha mirës, po. Tani e kapa vetëm, po për herë të para, ma duke menduar mos është në delir grandioziteti e si për kjo çështja e trajtimit të këtij emisioni, për jo. Nuk është karakteristike jote. Çfarë kuptimi? Të folurit për veten, të parit edhe deri në detajet. Jo, kjo ishte vetëm një mënyrë që të shkompleksojmë të ftuarit, duke pasur ironin me veten, sepse ndodh një gjë e tmerrshme dhe kur po organizonim emisionin, do ta them sekret, ishte një nga problemet kryesore, që të gjithë që vinë fillojnë thonë urime, ky ka ndikuar për këtë, ka bërë ashtu, zakonisht thonë dhe fjalë që si besojnë ose që nuk mendojnë realisht ashtu, që bëhet një gjë që bëhet aq e tmerrshme sa unë u tmerrova dhe i thash, po ta nisim, duhet i themi atyre që ton defektet, po që ton defektet duhet i themi ne të parët dhe pastaj të çlirohen. Po e pa që ti tallesh me veten,
tjetër nuk e ka problem tallet me ty, po kur ti i impostosh ndryshe, kështu që ne kemi zgjedhur këtë formë, padyshim pritjen që do bëhet më mbrapa, ne do mundohemi të pak 1 minutë e gjysmë 2 minuta të kthejmë edhe atë që është thelbi i mënyrës si ka ecur emisioni, po deri tani jemi munduar ta marrim tjetër. Dhe veshja, pavarësisht se ju mund mosoni, është një element shumë i rëndësishëm këtë studie. Ka raste tëra që vinë komente që lidhen me veshjen, që i shohin si vishen, si bëjnë. Po dhe ju shpeshherë keni komentuar se jam veshur të Po tuaj. tjetër, janë pjesë e emisioneve në të cilat vinë. Panelet e juaj janë panelet që vishen më mirë nga të Po gjithë një në gjithë defekt ka studio. pasur studio gjithmonë. Ka gjithmonë shumë pak femra. Ky është problemi yt Blenda. Nuk e mendoj. Ja. Mendoj të kundërt. Unë sa herë kam folur me Batonin, më thotë s'ka be burr femra në Shqipëri. Po tani duhet të dish ti o Batoni, më zë Batoni shqiptar. Që ka Batoni nuk mund ta bëjë një deklaratë apo jo. Batoni nuk është Nuk është problemi im. Baton, është e vërtetë apo jo? Jo, Fevzon, unë jam ndër ata të cilët kërkoj gjithmonë femrat që të kenë studio. Dhe ti panelin me femra e don veç për vete, kur je vetëm ti mashkull edhe gjitha femrat. Jo, s'ka kështu. Pas njerëz ndodh ndryshe. Po jam ku të kam ulur me 5. Edhe shikoje, kur bën panel veç me meshkuj, s'jeve mençëm fare, vetëm i bën hapat e tu, kurse kur jem femrat je i koncentruar këtu në mes. Jam dakord me Batonin. Po këtu në mes. Po më shumë po komunikoj me ty se me femrat. Po tash. Po tash. Tash se kur. Në çastin e vëm. Baton ta bëra pyetjen, çfarë s'duron dot fare tek unë? Jo, ta thash ma herët çka Më therë çfarë të pëlqen, çfarë nuk duron thash. Jo, thash, nuk e duroj ndonjëherë që vjen në atë karrike një dikush që nuk e meriton. Kjo lidhet me emisionin, thash te unë personalisht. Ka më një ke ty. Mbas Batonin. Që s'ke flok. Jo, më nuk e ka problem. Nuk e di. Po? Nuk kam... Po s'u bë ka çokatar o Baton tani thuaj. Thuaj më Baton. Të do shumë Blendi. Nuk e thua Baton. Ajo është e vërtetë. Ajo është e vërtetë, po. Jo, po si dela ja pra. I menaxhon një hapësirat e folurit. Çka ke diçka e cila që të ta them ty që ti të ma thuash mua, po jo më po. Jo, ta them një gjë që ke ti vetë. Ja, ta thot Viola se ja ta. I menaxhon hapësirat e të folur me hierarki, ka personazhe që janë më të vjetër ose vinë më shpesh te ty ose kanë një moshë të caktuar më të madhe dhe ju le më shumë fjalën atyre sepse jo të rinjve edhe i le andi nga fundi. Ashtu, ha? Kështu mendon Viola. Kështu mendon, po nuk është e vërtetë Viola dhe nuk ta them dot se është një nga sekretet e emisionit. Megjithëse kisha premtuar që do isha sa më i hapur, lidhet me një nga sekretet e emisionit. Unë mendoj gjithmonë që njeriu e fiton vetë atë koltuku, nuk e ul tjetri. Pra në momentin që ulesh ke Suada Sherifi, mirëmbrëma hajde. Mirëmbrëma. I kërkoj shumë ndjes për Jo, nuk ka asnjë lloj problemi, mirëmbrëma. Të gjithë mikeshat e mia këtu se janë pothuajse të gjithë njohur të mirë. Se po i njeh gjithë dhe po flisnin për veshjen. Kështu që ti kthehem edhe një herë Violës, nuk lidhet me këtë Viola. Kush vjen në studio? Ja Suada kur ka ardhur në parë, ke pasur vështirë në studio? Kur ka ardhur në parë ka folur më shumë se tjerët. Kam qenë shumë e vogël kur kam marrë herë të parë në studio dhe jam ndier shumë komode. Dhe ke folur me sa mbaj më shumë se tjerët sepse mbrapa thash futeni te lista A, se flit ka shumë. Ka 3 lista. Lista A, B dhe C. I kam të 3 mbi tavolinë, Batoni e di si funksionojnë. Te lista A janë ata që flasin shumë, te lista B janë ata që flasin vetëm për një gjë specifike, te lista C janë ata që ulen për të dukur. Atë tash i ndan hapësirat e të folur në bazë të një hierarkie ose diçka që të intereson. Po si do kombinohet? Ska. Ja kjo është pjesa që do pëlqen, kështu është milimetrik. Lexon mendimin, ndoshta ndonjëherë dhe mbi lexon. E ke të qartë për vete, nuk merr në konsiderat e ka të qartë publiku dhe mirë, kemi diskutuar atë, hajde kalojmë ke kjo çështje tjetër. Kjo mund të jetë një nga elementet do flasim për kritika sepse ka dhe një problem në Shqipëri, gjithë vinë me atë që kanë mend në kokë në shtëpi dhe nuk dëgjoj fare se çfarë i pyet ti dhe ku do të shkosh. Sidomos në intervista, vetëm për vetëm Biles Batonin bërtiti këtu tha. Pse i thua Ramës kështu tha, kur ishte herën e fundit? Më bërtite. Një natë para zgjedhjeve. Një natë para zgjedhjeve, pse më bërtite? Se sillesh me kryeministrin kështu tha. I kishe vut 20 dështime prej tyre. E ndihmoj. Po jo mos i ndihmova. Unë sa mos ta ndihmoj apo? E ndihmoj duke i bërë pikërisht ato. U bëj pavërtet me 20 dështime. Paton, si shpjegohet që ato që vinë nga Kosova në vishen shumë bukur? Ka një stil vjetër Kosova të veshjes edhe çuna dhe gocat. Me vërtet? Po. Unë se kam këtë përshtypje. Në studio? Shumë e vërtetë. Unë e kam shumë që përshtypje. Shumë e vërtetë. Si? Bastët janë më të përparuar. Kanë shumë guston të veshur. Janë shumë talentuar. Edhe kjo lidhet me kohën që kanë qenë të hapur. E thjesojnë shihen. E thjesojnë shihen maksimalisht
Jo, nuk e thjeshtojnë shien, janë shumë të sofistikuar, por ata janë shumë kreativ si njerëz dhe të talentuar në të gjitha fushat. Thjeshtësia është maksimumi i ndoshta prej faktit sofistikimit. se ata kanë pasur mundësi të shkojnë të shohin perëndimin të dalin jashtë shumë më herët se sa neve, por mendoj që është diçka genetike natyrale e lindur te ata, që ata shkëlqejnë në sport, shkëlqejnë në art, shkëlqejnë në stilim, shkëlqejnë në grim. Shkëlqejnë, mama pëlqejnë. Shkëlqejnë dhe batoni me këto që po Kjo flet vetëm për gjinit mashkullore, shkëlqejnë dhe do... E ka dhe për vajzat, e ka dhe për vajzat. Tani, Suada, i kushton vëmendje Lukut kur vjen në emision? Pa tjetër, ti e kupton që unë erdha me vonesë, rrezikova jetën rrugës. Po? Jo lart qoftë. Rrezikoje gjithmonë si soi. Në asnjë moment, për shembull, nxito, po s'ka problemi, thash ne do ta kapim. Nuk doja kurse si të kurseja, domethënë kohën e asaj, por rrezikova. Po kur shet të tjerë ti paragjykon për veshjen? Po. Si duket për shembull batoni me pantollat shkurtra? Nuk më pëlqen fare, më thua Bita tash gjithë ky impenjim i joni këtu. Ti më fal si nuk e impenjuar pak, e treguar mungesë respekti totalisht. Po aq e shkurt je ti sa unë s'kisha ndryshe se dia që të vije kështu. Suada që ta dish batonin e kam takuar në vitin 99, se po e shpjegoj më parë, kur më thanë do takosh njërin që e kanë vrarë përdje. Si thash do njërin që e kanë vrarë, po ta e kanë vrarë, edhe më thanë do e vrarë, batoni ishe njoftuar që ishte vrarë në luftën e Kosovës, po kishe qenë gjallë si kokë Ramollës, diku në një bodrum që se tregon ku ka qenë, dhe doli prej andej, dhe shkova e takova personin e vrarë. Kur shkova në Rogner, shof, mendova një kosovar klasik, shqiptar të Kosovës klasik, me mustaqe, tash me kështu, shof batoni me pantollat shkurtra, me një backpack, edhe ishte ullë atje, që thash, unë jam, tha, këtu tha jam. Kështu që ka ardhur në pantallonat shkurtra për të kujtuar takimin ton në, mos gaboj baton, prill të 1999, apo jo? Ishte... Diku 26 prill 1999. 26 prill 1999, dhe batonin mbasi dha intervistën, dolin rrugë dhe i flisnin të gjithë. Po, kishe diçka të fillora? Po, në fakt, me qënë se po pyesje duron apo nuk duron, lejohen tash i vrejtjet me rastin e 20 vjetore? Vetëm vrejtje. E para punës, nuk lejohen lëvdatat. Për fat, keq, kohët e fundit ke filluar nuk dëgjon. Ke një gjë në mendje dhe o ta nxjerrësh atë gjën që ke në mendje dhe për fat keq her pas here nuk i dëgjon. Ja që u bëm dy. Ajo që mendoj që tjetra për shembull që e ke kthy si qëllim vetvete është kjo puna e imazhit. Domethënë kjo puna vanitetit na ka zënë gjithë na e ke kthy si komplet. Po ku e kam unë? Unë s'ju them në herë si të visheni. Ti nuk e thua, po imponon. Po si e imponon? Ti bën vet. Duke modeluar sjelljen. Unë mendoj për hap një model të caktuar deri standardin. Ka stile, unë në jetën time, një kostum, një kravat, një këmish, s'është ndroj në gjë të madhe. Jo, edhe duke zhvilluar bisedat të tilla dhe tema të tilla, nuancat e kostumeve. Unë mendoj që edhe duke biseduar në tema të tilla, ti rrit standardin në rang Ka një përshtypje që shoqëria shqiptare në përgjithësi ka një problem në shumicën e defekteve, vëre dy gjëra që më bëjnë përshtypje. E para intoleranca, për shembull thonë që unë se duroj atë pse e merr në studio. Nuk janë mësuar që të durojnë dhe atë që s'mendon si ai, duan të dëgjojnë vetëm atë që mendon si ai. Dhe e dyta është ideja e thjeshtëzimit. Pra thotë për shembull, pse bën ti emision për po them për veshjen, apo pse bën për mbajtjen në formë, apo pse bën për sportin, se njerëzit s'kan bukan. Dhe kjo është një gjë sepse shoqëria ka seda tëra që ka njerëz që mbahen, ka njerëz që na ke lënë gjë për seksin, për sportin, për politikën, për socialin. Qysh nga fundi edhe aty kritikojnë goca ku ndodhen diçka pozitive që ti ndani një laftë mirë. Fare nga kjo gjë. Jo, s'ka fare. Për komentet e njerëzve? Kur s'kam qarko. Edhe ndryshë dhe, jo vetëm aq, po edhe kur në pjesën më të madhe të kohës, më ngjallë një lloj kënaqësie se them imagjinoj një njerëz që rri aty anonim, të shohë ty, të shaj ty, mendon që të shaj, u s'çaj kokë fare. E vetmja që mund të dhëmbësh ato 4-5 veta që unë i konsideroj miq, që kur ta thon, ajo ka një çështje tjetër. Në fakt ne kemi do të durosh njerëzit që ndërtojnë rrëfim, dhe rrëfimi për secilin njeriu është le të flasin. Nuk besoj që keni hatër mbetje nëse dikush e ka një vrasësi të gjuhës për atë që visheni, flisni apo dje. Me qenë se jeni personazhe publike, durojeni atë, për aty se jetojnë, njerëzit jetojnë, e bëjnë jetën me personazhe publike. Do shta ata që se durojnë nuk janë këtu sot.
Në çfarë kuptimi? Janë ftuar ata që se durojnë. Jo, ata që se durojnë nuk e përballojnë dot garën, do të thënë një njerëz që nuk e përballon dot, është një thënie shumë e famshme, do ta citoj edhe më pas e Nixonit, në mos gaboj, i cili nuk ishte një president i lavdishëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës, por në fjalimin e tij tikës ka një gjë shumë bukur, thotë, njerëzit thotë gjithmonë, njerëzit mund t'ju urrejnë, thotë, do të mundohen t'ju lëndojnë, por as njerëz do të arrijnë qëllimin. Vetëm në qoftë se do t'ju bëjnë dhe ju që t'i urreni ata, atëherë ju kanë mundur. Unë vetëm një gjë të fundit ta them. Të gjitha gjërat që i kanë bërë në jetë kur nuk ja kanë qelluar. Për gjitha gjërat që si kanë bë, kanë folë për mu. Kjo është Kjo që ka shumë e bukur. Po, unë do i kërkoj që unë e mbyll të panel, po do i kërkoj të rini pak në studio, se ne kemi njëkohësisht panelet që i alternojnë me ecjen e emisionit përpara. Një dimension tjetër i emisionit ishin të huajt e ftuar në emision. Material nëmër 38, lutem. Fal, 34. Nuk u tregove... I pari ndër të huajt ishte sekretari përgjithshëm i OKB-s, Butros Gali. Ai mbriti për një intervistë ndërkohë që edhe televizioni KLAN ishte zhvendosur në një seli të re, pas stadiumit Qemal Stafa. Në vite, shumë personalitete të huaj, president, kryeministra, filozof, shkrimtar, u bën miq të studios në Opinion. Unë jam i çmendur, po jo sa di me pandova këtu. Ja, po shkojmë. Tani, për para se të ikni, do të bëjmë një foto si pas traditës. Jo, ti nuk refuzon, do të baton foto. Të ludhem, Sonila, unë me dojë baton qovë. Dhe futu në mes fustaneve të kuqe. Të marim për fotografi, për rës tjetër... Të ludhem, Sonila, që mos umbim ko. Ajde, baton. Ajde në mes, baton. Refuzim e futu në mes. Baton, futu. Batonin mes, baton. Jo, unë për rritë kunan. Futu se je e gjatë sa batonin. E ke gati për ta zbërthej? Gati? Po, të lutem. Prej mirje. Një dorë mrapa e kam, nuk e di e kujt është. Falemderit atere. Falemderit, ju mund të vazhdoni. Ndër vite është mjaft interesante, thash kjo emision nuk do të ketë modelet, shive më mrapa, baton. Nuk do të ketë modelet klasike, është një qëmis midis realitis dhe emisionit. Ndër shumë vite. Ne kemi pasur edhe gjëra interesante që lidhen me mënyrën se si persona publik kanë ndruar ose kanë ardhur. Unë do ftoja një prej tyre, është një person publik shumë i njohur, shpesher është kontroverse, shpesher përplaset në studion e emisionit Opinion. Do doja të ftoja në studio Monika Kryemadhin, kryetare Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nuk po e lën gratë, vajzat lutem, të lutem Monika Kryemadhin në studio. Ka qenë shpesher e pranishme në gjitha temat, mirë mbrëma, mirë se ka ardhur. Mbroma. I e bërë kryetare partisë, por nuk do flasësh për politikë, u mund të ulesh në një nga kariket është shumë interesante. Ke qenë nga të parat dhe të rrallat politikane, flasë në vitet 2008-2009 që ishin fillimet, që vije flisi edhe për tema që nuk kishin lidhje me politikën, pra që nuk kishin mirëfilli politike. Ne të kemi bërë diçka interesante, unë e di që do nxehesh, po mos u nxe. Nuk më nxehem, në studio ndonjë nuk më nxehem. Në studio ndonjë është kënaqësi dhe privilegj të vish. Është një miksim i të gjitha daljeve tua, i disa prej daljeve tua. Të lutem, materialin e Monikës edhe ne këtu njëkohësisht inkorporuar. Nessuno mi può giudicare nemmeno tu. Sot për shembull në këtë aktivitet Filania Monika ishte veshur shumë keq, ka shkuar takilet, mu vjen keq faktikisht. Që shkuar, po kjo është e vërtet. Gjithmonë në shkruar ideja që sa më larg gazetarëve ti aq më interesant bëhesh, aq më enigmatike ti atje. Pushimet kanë bërë unë asnjëherë. 3 kalamaj me vete, burri me vete dhe bagazhe, tipi dhe makinës kam qenë zbor. Unë për veten time jam dire diskriminuar. Fatin tim dorë ka kryetari i partisë dhe nuk guxon.
që nga hyrja shtëpis, hyri burri në shtëpis, guxon burri të bëj sës në dibër, sepse është çdo gjë në funksion të gruas. Meshkujt e kanë me hapa galopant, po themi xhelozin, domethënë duan më shumë se ndërsa gratë kanë përshtypje janë çik më të mbledhura sepse kanë aty rrethit vet familjar. Njerëzit vlerësojnë më shumë fjalën e një gruaje se sa fjalën e disa burrave që janë parë. Gratë që janë forcë madhe, aty ka drejt ai që thotë janë forcë madhe se gratë janë të tmerrshme. Monika, 10 vjet në emision, gjithë ky evolucion, ke lëvizur në gjitha temat, ke pasur siklet kur vjen këto tema, nuk thoshin që çdo ti politikanet shkosh në këto tema. Më thoni gjithmonë të shkon flet për gjellët edhe për gratë. Flet për gjellët dhe për gratë dhe nuk flet për tjerat. Më thoni për gatimet, po për gjellët e bënin kështu. Megjithatë, absolutisht ato kanë qenë emisione që quhen si tema të lehta, por kanë qenë emisione që kanë pas një impakt të jashtëzakonshëm ke teleshikuesit. Në atë kohë nuk e ndjenim akoma audiencën, por vitet e fundit që kemi filluar ta masim në mënyrë shumë profesionale, pra dhe të saktë, e shohim që ai perceptim që ne kishim nuk është në fakt perceptimi real. Tema të tilla kanë një ndjekje shumë më të madhe se sa tema që ne i quanim në gjykimin tonë serioze. Sepse politika gjithmonë mendon që është në qendër të botës dhe harron që njerëzit kanë halle shumë të thjeshta, shumë më të vogla, po që fakt janë shumë më të rëndësishme për njerëzit. Monika, meqense ne kemi konceptuar gjithë një lloj, po quaj reflektimi ndaj vetes, një gjysmë ironie, me veten bëj një pyetje, të nxeh shumë në herën për emisione unë? Ose studio e opinionit? Jo, nuk unë nxehem kur të shikoj për shembull me të tjerët, ty që i ngacmon dhe i provokon dhe them, si ja kthem përgjigjen, ndërsa vetë kur je në emision, gjithmonë angazhimi ose nxitja jote të bën që ti të nxjerrësh më të mirën. Kur kanë qenë intervistat e forta me Ilir Medhën, kush nxehej më shumë familje? Unë. Ti nxeheshe? Unë, po pse se kthem përgjigje këtij? Më shaje në një çik me vete? Thoja shumë i poshtër. Thoja si nuk ndryshoi një herë ky njeri. Po? Edhe po ta shikosh në fakt në 20 vjet ti s'ke ndryshuar fare, në gjithë tjerët kemi ndryshuar. Kam ndryshuar unë si që nga e para, nxirre pak parë të shohim Monika, herën e parë. Dhe në fakt, por ditëm dhe këtë gjë që sa herë e po Fevzo edhe ti pas ka ndryshuar. Ndryshuar shumë, shife, 20 vjet, po? Fakt, burat ndryshojnë më vështirësi se gratë e shkreta e kanë... Do shosh mbrapa sa ka ndryshuar Ilir Meta. Po, kur të vi ora që të transmetojmë intervista me të drejt për drejt nga korpusi universitetit, do shosh se ndryshimet janë të gjithve. Kushdo që ka ardhur studio mas 20 vjetësh, është normale, janë 2 dekada. Po shqyrë zoti që ne të shumë tutit ndryshojmë për mirë, nuk ndryshojmë për keq. Po kjo s'është. Pra, edhe në jerë tua kuj poshtëri, po në jerë gëzohesh nga emisioni? Knaqesh? Mbasi ti ke provokuar jashtëzakonisht shumë, ke nxjerrë anën më të mirë të debatit, që faktikisht gjithmonë pyetjet e forta apo ngacmimet e tua në emision për Ilir Metën kanë qenë dhe emisionet më të mira të Ilir Metës. E kam kuptuar që dhe kam thënë që prandaj Fevziu qëndron gjithmonë i pari, sepse ditë të ngacmoj njerëzit, ditë i provokoj njerëzit, ditë të nxjerrë lajmin, ditë të nxjerrë mesazhin, ditë të nxjerrë dhe atë çka njerëzit kanë brenda vetes tyre. Të ta them dhe unë një sekret tani, tmerri më i madh është kur bëhet intervistë me Ilir Metën. Sepse ti i ke mbi tavolinë personazhet që merr për intervistë, ti e di ku provokohet, sa i ashpër është, sa reagon ndaj provokimit. Ilir Meta është programohet ti i qetë, bëj çdo pyetje që duash, shef sipër dhe flet me qetësinë më të madhe. Ama vjen një ditë që ti e pret të qetë dhe mund të jetë aq i karikuar sa ta kthej të gjithën në spektakël. Kështu që është shumë e vështirë për bërë intervista. Kam unë 20 ca vite me Ilir Metën, nuk kam arritur dot kur ta provokoj, as nuk kam arritur dot ta nxej, as nuk kam arritur dot edhe të ballafaqohem me të, se thotë se s'kam kohë të merrem me ty. Si thotë s'kam kohë të merrem me ty? Po, për shembull, kur duam bëjmë në një bisedë për shembull për hajde se të mund të sqarojmë një, lutem shumë, thotë s'kam kohë të merrem me ty. Monika, kush vendos familje më shumë nga ju dy? Për gjërat teknike sigurisht unë, po për gjërat madhore pastaj jep vetëm në një orientim. Ilir Meta, për shembull, thotë që jep një spektër nga kjo këtu deri këtu dhe ne tjerët jemi të detyruar. Lëvizni brenda limiteve. Brenda limiteve. Megjithatë, për sa i përket shkollimit të fëmijëve, për sa i përket sjelljes brenda familjes, sigurisht që jemi të barabartë që të gjithë. Çfarë defekti shef të emisioni? Tek emisioni. Të duhet sinqert, po. Defekt. Nganjëherë numri i madh i të ftuarve nuk ju jep dot shansin të ftuarve të flasin pak më shumë. Dhe ndoshta kur janë emisione shumë gjata, duhen bërë pak më të shkurtra, sepse njerëzit bëjnë zapping gjithkohës në televizion. Megjithatë, emisioni yt është nga emisionet që njerëzit e shikojnë. Unë e shikoj vetë që sa herë që dal në opinion, të gjithë më çojnë mesazhe. S'ka rëndësi se çfarë thelbi është mesazhi,
se një pjesë tonë sa bukur ishe veshur, sa bukur e kishe flokët, shumë rrallë janë ato që thotë Samir e the deklaratën, por ditë them që përderisa në kaq vitesh, number one, sigurisht që vend për përmirësim ka. Patjetër. Nuk diskutohet, sepse asnjë gjë nuk është perfekte. Është njerëzore, është një emision njerëzor, është një emision i prekshëm. Ditë them që të gjitha moshat e ndjekin, duke filluar që nga mamaja ime e para, edhe ne të tjerët pavarësisht se nuk krim në shpinor të opinionit, e ndjekim sepse ndjekim nëpërmjet mënyrave nga të ndryshme. Dhe problemi është që shumë njerëz që e shohin televizor e mendojnë pak më thjesht, por kur e bën vetë dhe kur e di se sa probleme dhe sa tension ka, është shumë e vështirë. Janë 192 emisione në vit. Janë 192 emisione në vit, llogaritë me minuta? Jo, janë 2480. Monika, të falenderoj shumë. Falenderoj suksese dhe jo 20 vjetorin, po uroj që ai që do të jetë pasardhësi yt të bëj 200 vjetorin. Do shihemi më pas në pritjen që shtojmë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Megjithatë, para se dikësh do të them diçka interesante. Një prej personave që ka zënë vend ndoshta më shumë se sa shumë të tjerë në studion e emisionit Opinion, ai mbriti për herë të parë në tetor të vitit 1998, ishte njëri prej shqiptarëve më të njohur në botë, Ismail Kadare, dhe që nga ajo kohë ka dhënë një seri intervistash. Ka qenë intervistat ndoshta më të këndshme për mua, ndoshta edhe prej pasionit që unë kam ndaj letërsisë që janë shkolluar, ishin shumë interesante, mund të rrim ta shohim bashkë insertin për Kadaren, një miksim të gjithë intervistave të tij, dhe menjëherë mas insertit spotet publicitare. Studentët që shkonin jashtë, ajo misteri kryesor ishte vetë jeta. Këtu ende s'kishte asnjë trull për disidencë në atë kuptimin si në Çekoslovaki, sepse kjo përmendet gjithmonë. Ku binte në burg shkrimtari dhe te dera e burgut ishin kamerat e një 10 agjencive botërore. Unë kam parë një dosje, se 100 faqe të një dosje që ka spaku 1000 faqe, të mbushura me denoncime kundër meje. Ka zgjuar vërtet një pikëllim të jashtëzakonshëm. Unë që quhesha shkrimtar, si thatë ju, si një privilegjuar jo shumë, si mund të kemë një dosje kaq të egër, kaq njerëzore. Prandaj po them, më ka mbrojtur Enver Hoxha nga vetja e vet. Po ju them, kërkoni nga të gjitha anët, nuk do gjeni kur një deklaratë time. Përkundër, si kam thënë, nuk kam qenë disident.